Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavat edin ve selam et ben amiri, sallahu aleyhi ve sellem. Fıda aşırıca sınır olan efendim. İmam Bukhari ve rahimallahu teala, Muhammed ibn İsmail. İtili, kenefem yeri, ondal Medine, Bertmar diye. Ve pasi që një kohë të gjatë për thithi dijen nga djetarët e Mekës dhe të Medines, u kryen vendindje për të treguar që kishte mësuar. Është autori i librit më të madh dhe më të njohur tek muslimanët pas Kur'anit Krishtnik. Autori i librit Sahihu i Imam Bukhariut. Ku përmbledhi fjalët veprimet, përshkrimin dhe konfirmimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam gjatë jetës së tij. Këtë libër e shkroi për 16 vjet. E shkroi në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mes minberit edhe shtëpisë së tij. Atje që një jetë prej haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam si kofshë të kofshë dhe gjennetit. Të regona i përvejt të thot zdo hadith që kam regjistu në këtë libër i amla dhe kam marrë abdes dhe pastaj kam kërkuar nga Allahu të më diman që mos të vendosin këtë libër asnë hadith i cili më kështë të sakt. Andaj tek muslimanët njëhet sikur se libri më i sakt mas Kur'anit Krishtnik. Njohësit e këtij librit që sot fatkeqësisht nuk janë shumë njohur anë mban botës, sikur se njihen ata që marrin guximin që të filozofojnë dhe të flasin pa dije mbi këtë libër dhe pa njohuri të një mjeshtri. Ashtu si kur se arin e vërtet dhe punën e filigranit nuk mund të vlerëson përveç ati që është zejtari vjetëra dhe filigranist i njohur. Ashtu edhe Sahihun e Bukhariut nuk mund të njef mirë përveç ati që është mjeshtër i këti librit. Sa për informat gjithë ata që kanë lexuar Bukhariun dhe që merren me te e din se hadithi i parë me cilin e ka filluar Imam Bukhariu Sahihun e tij është innamal a'malu binniyat, se veprat vlerësohen sipas qëllimit. Dhe vetë në regjistrimin e këtij hadithi, si hadithi i parë, ka shumë detale të cilat nuk i din shumica e lexuesve të thjeshtë dhe hoxhallar madje. E mos tasim për ata që mendojnë se çdo gjë në mënyrë racionale duhet ta perceptojnë edhe ta sqarojnë. Edhe të përmendim disa detale që kam dëgjuar nga Hoxha Hamid Akram al-Bukhari, i cili komenton këtë libër dhe lexon në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka përfunduar do thotë leximin e tij. E para, Imam Bukhari rahimahullahu taala nuk i ka bërë hyrje librit të tij. Pse kjo? Sipas asaj që kam lexuar, që të mos fillon librin me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me fjalët e veta. Edhe kështu kanë veprë shumica e dietarëve të hadithit, Imam Ahmedi, Imam Maliku, e kështu më radh. Kanë fillu vetë me hadith që të regojnë se zbatin konkretisht atë që Allahu të kanë la të kadimu bejnë e jede ilahi o rasul, mas e parakaloni fjallën Allahut edhe fjallën e pejgamberit Allahut të me asgjë. E dyta, kër e ka sjell këtë hadith inë e me lama rëbin njath, e ka sjell të përgjithmum, nuk e ka sjell të plotë. Edhe pse brenda Sahihut ku e ka përsërit ka sjellë të plot, por ka thonë inna mal amalu binniyat, fa men kanat hijratuhu li dunya yusibuha,
imrat të njën, kjo hafe hijgjës për i lëma nga gjëvili. Vepër dhe sënë si pas qëllimit dhe kush bën hijgjët shpëngullit për dy një, hijgjët ti është pra që është shpëngull. Ose për grua që të martohet, hijgjët ti është pra që e ka pas për qëllim. Pen djetarët, nuk e përmendi pjesën e partë hadithit se men kenet hijgjëtëhu ilallahi wa rasulihi, fe hijgjëtëhu ilallahi wa rasulihi. Kush e ka hijgjëtin për Allahun dhe pejgamberin, hijgjëti ti është për Allahun dhe pejgamberin. Thënë djetarët që sepse nuk donë të talafdronë të vetë vetën, dhe nuk donë të tip të mesajin se unë këtë vepër e kam për Allah, andaj kuptën e këtë punë. Por jo, e përmeni pjesën e ditë për me thonë se o besimtar, fillimisht o Allah, pasaj jo o besimtar. Nëse këtë vepër e kam bo për famë dhe për dynjo, s'ka me pasë për e qëtë në të. Nëse e kam bo për Allah, atëherë Allah u kam i dhonë bëjtë të tësë. Mesela tjetër, shumë interesante, këtë hadith e transmeton nga hoxhallart e ti me keli. Humeliju një cili është, do thot, Abdullah ibn Zubejri, jo sahabiju, po në zonë si i Imam Shafiut. Për me në lidh se shpallja filloi në Mekke, andaj edhe unë në senetin e parë që e solli, që e sjell në këtë libër është senedi i djetarëve me keli. Kusë hadithi ashës që vjen pas, që të regon fillimin e shpallës, është me transmitues nga Medinja, nga Imam Maliku, e kështu më radhë. Shikoni këtë janë mjeshtri, janë sekrete, që s'mund të rinë shumica o gjallarve dhe shumica e lezuesve, i dinë vetëm ata mjeshtrit e hadithit. Andaj, të gjëra, disa për që kam lezua me herat, disa ndëgjova tash, dhe doja të ndaj me ju për me të kuptu se ky libër është një lloj nderimi që Allahu ja ka dhënë këtij umeti nëpërmes këtij imami të madh, i cili 16 vite e ka shkruar këtë libër që sot vin njerëzit që shumë pak din nga feja mundohen ta demantojnë ose kontestojnë vërtësinë haditheve në këtë libër. Allahu e mëshiroft Imam Bukhariun, Allahu e mëshiroft djetarët që janë marrë me komentin e këtij librit, Allahu e shpëblet për nga merin sallallahu aleyhi sallam dhe ja dhash me kamël Mahmudin dhe besilin vende që janë veçanta për te sallallahu aleyhi sallam. Zot i shpëlejt edhe juve që patët kohën dhe guximin dhe vullnetin për ndëgjuar këtë porosi dhe këtë mesaj. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.